صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه. Jedan od vebra Muhammed alayhi salatu wasalam, sira sakrifica, sprova dhe përballimi i tyre nga ana e vet Muhammed alayhi salatu wasalam janë shëmbulltir për çdo thirrës në rrugën e Allahut deri në ditën e gjykimit. Alayhi wasalam tala al-badr wa alayna min thaniyat al-wada'i wajab ash-shukr alayna ba'da 'ali al-layda'i sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wasallam Muhammed alayhi salatu wasalam ishte vula pejgamberisë dhe përfunduesi i shpallës së Allahut xhalla xhelaluhu për të njerëzimit. Po bada, selamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Të i përshëndet këtë gjithë dhe normal, për në veçantë i o gjëllarët të cilët tash në momentin hindë në mërëna, janë shë kolegët e mi. O zhënë në dëfmonin e njëhë, me sigurit dhe fejsalin e njëhë, për moti kohës së po, mi e mirë që është prezent të në mesin të. Në pak, gjithë rrugës të ardhën në kumë ati në zëmbegje falim, pak shumit e poxë, kolegë kam, këndrishë kemi qenë në shkollë shumë vitë. Ju dëshiroj të më thonë qëndrim edhe dërim të këndshëm, si të mos këtina gjellarve, se më rëzinja është gjellarve me ndonjë hoxë, po dhe siguri e bënë qarë e bënë salë. Në vazhdim të bisedës ku e lam në javën e kaluar për të gjithë ata të cilët kanë qenë prezente dhe ata të cilët nuk kanë qenë, në tamë që Rasulullah a.s. me humbje në dim bështetësve të mëdhenjë, dhuna dhe tërturat u shumë fishuar. Edhe në një moment të taktuar Rasulullah a.s. nga tërturat dhe dhuna nga cilë e godet nga të tjerët, arrit që të mbetet i shtrirë në oborin e qabës të thetë. Edhe me disa gjerat të papastra, si të disa transmitimeve pluhur dhe dhe, mbi kokë Fatimia, radiallahu ta'ala anha, vjene dhe ndihmon Rasulullah a.s. Dhe me këtë qaste, i dëguri a.s. merë një vendim që për të parën herë të del jashtë Mekës në një vend, në një qytet i quajtur Taif, i cili largë Mekës është 60 mile. Dikun prafërsisht të bënë në logarina 10 kilometra, me kilometrët e njohur e standart që janë. Që të shkona të kemi një shpres shumë të vogël, duke bazuar në atë se në atë qytet një fis i Beni Thaqifit, të cilët kishte një lidhë shmëri miqësore të themë se dajelari kishte në një aspekt. Edhe kjo ishte rruga e parë dhe më thonë Rasulullah a.s. që po e braktis Mekën, duke mos pas shpresë se më në mesin e atyre, ka njerëz të cilët janë të interesuar për thirrjen e Allahut subhanahu wa taala ose për misionin e tij. Por arsyeja se kaq vite me radhë nuk kishte lënë njerëj individ apo grupacion dhe familje që Rasulullah alayhi salatu wasalam nuk i ka përfshirë në thirrjen islame. Edhe të gjithë ata të cilët kishin bërë një rezistencë dhe krahas asaj zullumë dhe ngacmim,
kushtet më ishin, domethënë, të shkënjeshme që Rasulullah alayhi salatu wasalam një herë të provon misionin e tij jashtë Mekës. Kuptohet, domethënë, motivi ose dalja nga Mekë ka qenë fshehur razi, edhe me te ka qenë me shoqëruar, do thonë, Zejd ibn Haritha, të cilin Rasulullah alayhi salatu wasalam ka pasur si një rob i cili e ka fituar lirinë nga Rasulullah alayhi salatu wasalam. Edhe me të arriturit atje, Rasulullah alayhi salatu wasalam takohet me një ekip të cilët paramendohet të ishin krerët dhe sunduesit ose udhëheqësit e Taifit. Edhe në takimin e parë, pejgamberi alayhi salam i njofton me ata, ata do të njofton me Islamin, me misionin, me pejgamberllëkun e tij, i thërret në besim të pastër në Allah subhanahu wa taala të vetëm pa shoq, i pa përshkruar të rëndë të tjerë. Mirë, por në fillim ata nuk hasin me kuptim fare. Edhe i bojnë rezistencë Rasulullahit alayhi salam dhe i kritikojnë me të madhe. Pre fjalëve të cilët janë transmetuar që ata njerëz që i kanë thonë Rasulullahit, njëri ndër ata i ka thonë Rasulullahit se Allahu xhallashanuhu as ka pas një të njëri tjetër posteje të të banë të shpallë të dërguar e të vishnë në promosh me fe, dhe më thonë në të mua vetëve, nuk i ndë njërë. Njëri për tiri i ka thonë që kjo, nëse jepë nga merë, pa marat, po si që thonë, mu vjenë mërësi me folë me teje, gritësishtë. Më ka mërësi dhe më thonë me pranu mua vetë dialog me teje. Në këtë folë, dhe më thonë, ju më një të shihni panoramën, dhe më thonë se si janë shtë zhvillu një bisedë, dhe Rasulullah në fillim a shkëthijen, dhe atë kuptim se nuk ka pas prezencë. Me disa arvatje dhe tentativa të tjera, kur është Rasulullah a.s. se konkret këta janë të këmgullur në refuzim, për fundi, Rasulullah ka thonë kam një rigjanje dëshirë, një kërkes të kju, që ju mas kësaj që nuk i pranut këtë pirje, është mirë që ultimin ose ardhjen time në Taif të mos e publikoni, të mos morin vesh Mekasit se unë kam qenë të kju se edhe ju më shkakton dam. Me gjitha ta, asket duke nga rëtuar, në është vërtet se e kam përhap lajmin në Mekë se Muhammed i Biri Abdullahu dhe në të karën nga Mekë në Taif me kërkuën ndihem kundra juve. A ato vetëm kanë qenë në një konflikt të ma hershëm dhe me thonë Mekasit me Taifin ose me Beni Thakifin. Në më dhe këtë mirësi nuk e kanë bërë Rasulullah të Alisera. Dhe për gëmëra Alisera me Zedi Mënhari të në qëndrojnë në Taif 10 ditë të tëra, duke i hecën dhe me thonë individet, familjet, grupet, njerëzit që kanë takuar ose fise e tjerë, duke u paraqitën Kurani Kerimin ose dinin e Allah subhanahu wa taala konkret. Edhe nuk ka hasën do të thotë në përgjegje të askujt. Kur e ka pasur se këto sende më nuk kanë nevojë që të përsëriten në atë vend dhe i ka përfshirë të gjithë thirrje Allah subhanahu wa taala dhe nuk ka sukses, Rasulullah alayhis salam organizoi që të kthehet rrugës këndej. Mirë po, ata bënë një organizim që të çmendurit e qytetit të thë, edhe skelevarit që i kishin i organizuar edhe i rështuar në dianat e rrugëve ku Rasulullah a.s. este në thim, duke dalë për qyteti, edhe ata e gjuanin edhe e gotitnin, me gurë dhe sendet tjerë. Dhe transmitimet janë të vërdeta se Rasulullah a.s. ka qeni goditur shumë të thë, edhe në mënirë direkte, edhe gjaku i ti i ndërshëm, a.s. ka rritë deri të ndalonet në këmbë. Ka një transmitim se ka qenë edhe i goditëm prej madhë, më thonë, në këmbë, në pjesën e poshme të këmbës, edhe prej asaj, dhe më thonë, i ka rritë gjaku në ndalonet. Gjatë kësaj, gjatë këti aksioni, gjatë këti sulmi, Zejd ibn Haritha ka qenë në mbrojtje të Rasulullah a.s. me trupin e ti, fizikisht, i cili edhe ka morë disa goditje në kokë, duke mbrojtë Rasulullah a.s. Me gjithse tentativet e këti, shumë pak i ndihmu në Rasulullahit a.s. se ata ishin të organizuar, ishin shumic, edhe ishin të qmendur edhe skleber. Edhe me këtë mënirë, dhe më thonë, nuk goditën të ditë nga zulumi i zulum kjarën. Edhe në tërheqet e asaj, dhe më thonë, duke dalën prej Taifit, i lodhur Rasulullahit a.s. i goditëm, i lënduar konkret edhe me gjak, por edhe të them i lodhëm nga mos përgjigja e atyre të cilëve i ka thirrë në Islam, ose nga mos suksesi, nuk po përhapët, nuk shkon punat e para, në Mekë jo, në Taif jo. Në thonë në shumë vende ku Rasulullah po e përvon, po bën përpjekje, nuk po hasë mirë kuptim. Edhe kjo dhe më thonë e kishë lodhën, dhe e gjesi shumë në aspektin shpirtërorë dhe psikik. Edhe në këthim, do në tëtë mas e kanë dalën prej Taifit, janë mshehen në një gjardhë, të një bahqe e cila ka qenë në e Utbe ibn Rabia,
digjemve të atje, ato kanë qenë në armik të më të mëdhej të Rasulullahit a.s. Edhe kur janë strehuar në gjardhin e asaj baqës, janë tërhegjën në thonë të shmendur dhe sklevërit e tajrit janë këthijem. Dhe në një moment Rasulullahit pak se i vjen në vete, edhe himrena në baqë e strehohet në njën e një përme dhe më thonë rrushit. Edhe ati të i pushuën, të ndihmuën, të mjekuën njëni kjetri të u pastru nga ato, Rasulullah a.s. në atë momente e bën një lutje. Lutja është shumë, dhe më thonë, e njohër dhe ka ndikim të madhë. Si të mos në gjuhën arabe, teksti është i veçantë, dhe më thonë, lutje profetike, për asë gjithashtë duhet këni vedije, por edhe lutje në momente shumë të caktuara e cilë e boron nga bindje e besimit. E cilë është përkëthirë në gjuhën shqipe dhe unë e kam shënuën dhe të recitoj, por kam atë bindje se nuk e ka atë tingullin edhe bëtë kuptimin e tekstit original. Dhe të cilë Rasulullah a.s. ka thënë, o Zotim, të lutem të më japish fuqi dhe të më nxjerrësh nga kjo situatë të jetë e rëndë në të cilën gjendem. Të lutem të më mbrosh nga poshtrimi njerëzor. O më i mëshirueshmi, ti je mbrojtësi i të dobëtve, ti je mbrojtësi im. Të lutem mos më le në mëshirën e të huajve, të cilët më pritën argëqësisht. O Zotim, mos më le në duart e tyre. O krijuesi im, nëse ti nuk je i hidhëruar në mua, atëherë nuk më mërzitë për të gjitha këta vuajtje. Kujdesit ndaj meje është të jetë i madhë. I mbështeten dritës e fytyrës tënde, me të cilën e kesh përndarë dërësirën, dhe me ndihmën e të cilës qeverisë me këtë botë dhe me botën e ardhshme. Dhe të lutem hiqë hidhërimin tëndë nga unë, më pajisë me mëshirën tënde. Gjerë sa nuk arri knaqësim tënde, dhe as kusht nuk ka fuqi dhe forcë përveç teje. Inna Allah ala kulli shein qadir. Kjo ishte lutja, ku Rasulullah a.s. i u drejtu Allahut subhanahu wa ta'ala për të shprehen shumë sende në përmjes kësaj lutje. Për deri sa Rasulullah a.s. po e bën këtë lutje, po i citon të vargjë dhe them këtë tekst, këtë që të nxeshu, ndërkohë, digjem të rabijas, zotrit e baqës, për ndëgjojshin, a ishin armik të Rasulullah të Rejselam. Mirë po nga kitë tekst i cili bërin dikim në zemër, në shpirë të atyre armikive, të cilët paka shumë u tërheqen nga vendimet e zakonshme dhe jura zemëra me një fjarë. Edhe ato, zotrit e baqës, kanë pasën një shërptor, një puntor në baqë, i cili ka pasën njëmin Adas, dhe këto si kurrin onës, kërë kanë parë Rasulullah në këtë situatë, në këtë lutje, janë zbut pak zemrët edhe kanë frirë atë dy Adasit. I kanë dhamë një kalaresh rush në një pjatë, edhe kanë thonë në shko, jep që ati njeri jutë atje. Dhe ka ardhën Adasit me kalareshin me rushit ndonë, ja ka afruën për nga berë e kërisër atë sena. Edhe Rasulullah e lisër atë sena, kërë nga rushin edhe e zgat dorën për të fillu të ushkjehet, ka thonë në bismillah. A Adasit, ka thonë në Rasulullah, shka është ka thonë kjo fjallë? Njerëzit e këti vendi ka thonë këtë fjallë, nuk e thuj. Bismillah. Ka thonë njerëzit këtu në këtë vend, kur hapë bukë, nuk thonë kjo fjallë, këtë shka është kjo? Rasulullah ka thonë, ka thonë ty, qëfar feja në cilën gjinë një dhe prej ka je? Ka thonë unë jam i krishterë, prej një fshati Nineve, në Musil të Irakit sotëshëm. Një fshat në qytetin Musil të Irakit sotëshëm. Ka thonë ti kanë shë prej ati fshatrit të ati njerëju të mirë, Yunus ibn Meta, ka thonë t'i kujtë i Yunusi? Ka thonë, po Yunusi është vllau im, a.s. se ka qenë pengamer, thotë, a dhe unë, thotë, Rasulullah, jam pengamer. Edhe Adasi i gjuhët Rasulullah t'i turët e përqafon, edhe e puth në ftyr, ja puth durët, edhe ja puth kanë të ndërshme, a.s. Dhe nga ki vend, ngritët Rasulullah a.s. për të vazhduon në të këthimin në Mekke, kur arrin në një lugin e gjojtër nahle, ndalët Rasulullah a.s. për të pushua. Edhe e falë një namaz, edhe atje e ka bon një takim për të parën herë Rasulullah a.s. me e gjinët. Dere në këtë moment, Rasulullah a.s. ka qenë i informuar se e egzistojnë dhe kërjesat tjera. Edhe për këtë moment,
Allah subhanahu wa ta'ala ka folna suratul Ahqaf. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Wa idh sarafna ilayka nafara min al-jinni yastami'una al-Qur'an. Dhe në fund të ajetit edhe një sure më pas e ka zbrit Allahu e dedikuar në tot për xhinat dhe e emëruar në emër të tyre, suratul Jin. Pastaj Rasulullah alayhis salam vazhdon në tot të nesër edhe kur afrohet afër Mekës Zejdi ibn al-Harith i ka thonë Rasulullah, ja Rasulullah, si do të him tash në Mekë? Se ato na kanë për zonat ku kemi ne kemi lëshuar, ne kemi praktikë, kemi dalë fshehur azi. Ju e dini se Mekë ka pasur garancën në vjetër, një sistem. Se nëse del, duhesh me marr garanca edhe kujdes ose dikush me donë në atë kuptimin firmë, në shkrim që unë të marr në kujdesin tim. Por ndrisha je rrezikuar si qytetar. Rasulullah alayhis salam ka thonë Zejdit, o Zejd, mos u mërzit, mos u bregos, ka thonë se këtë punë Allah subhanahu wa ta'ala do ta ndihmon, do t'i gjon zgjidhje dhe rrugdalje, ka alternativa. Allahu fen e tij patjetër ta ndihmon, edhe të dërguarin e tij patjetër ta lartëson. Edhe në atë moment Rasulullah ka çuar një kurir, një njeri deri te Mut'im ibn Adi, njëri prej Mekasve, ka thonë Rasulullah që unë po kërkoj strehim ose të hinë në Mekë me kujdesin edhe garancën tënde, në mbrojtjen tënde. Mut'im kur i ardhën kë informoi ka thonë po, le të urdhënoje Muhammed ibn Abdullah të le të hinë me kujdesin tim. Dhe Rasulullah alayhis salam me Zejdin kur janë afruar për të futur në qytet në zonën e Mekës, domethënë, Mut'im ndërkohë me gjepë dhe fisin e vet janë armatosur dhe kanë dalë me prit Rasulullah alayhis salam në qafë. Dhe Rasulullah kur ka arritur në qafë, i ka falë ndjerë qafë. Mut'imi e ka rujt. Dhe pas e ka krijen, ka bërtit me zonë të lartë që të informojë banorët e Mekës se Muhammedi a.s. në këtë rast është nën kujdesjen, mbrojtjen edhe garancën time. Ka informata ose transmitime se Ebu Gjehli apo Ebu Sufjoni në këtë rast i ka thonë Mut'im ibn Adi, ka thonë Rasulullah dhe Muhammedi, a është nën kujdesin tëndë apo ti je pjestari këti? Kam dishu mëske imi feja në Muhammedi a.s. që për e mbrojt. Ka thonë jo, sa shpuna është tonë. Puna është që unë i kam thonë garancë. E ka thonë garancë a jote do të jetë respektuar për të gjithë banorët e Mekës. Se kjo ka qenë më thonë liqë në Mekë. Nga ki paragrafë, në tëtë, i uthimit Rasulullah e A.S. në Taif, ne do të veqojmë disa pika për të cilët mendojmë se duhet të zbarthehen mëse shumëta. Në një, ki uthim, ka qenë në uthim i badeti, udhëtim adhurimi edhe udhëtim i obliguar në konform të krijes së misionit. Se pejgamberët alayhimu sallatu wassalam e kanë farz që dinin ose shpallja e cila u vjen nga Allahu subhanahu wa taala ta përcjellin tek të tjerët pa marrë parasysh se çmimi i asaj sa kushton. Edhe më thon dalja Rasulullahit në Taif ka qenë mbrapa kornizave të informimit të masës të njerëzve ose të popullatës. Kjo udhëtim do të ka qenë udhëtim pune, udhëtim ibadeti, nuk ka qenë udhëtim rekreacie ose hikje nga një situatë në situatë tjetër. Se nga fakti e pastë që Rasulullah kur e ka praktikuar Mekën, e ka praktikuar në një moment ku dhuna nuk durohej. Mirëpo kur ka shkuar në Taif, ka hasë në një dhunë edhe më të defishuar se kjo. Domethënë nuk ka qenë situata që po hik nga një vështirësi në një vend ku mund të ketë rahati. Kjo absolut nuk duhet të vjen në shprehje. Por është se pejgamberi Allahu subhanahu wa taala i ka ngulur me bindje të plot në atë që i shpallet atij, edhe nga shpallja, domethënë veçohet ajo se ai duhet patjetër që njerëzit të informojnë me dëshirën e Allahut dhe kërkesat e tij. E Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka kjo ndera ka pasur për qëllim nga urtësitë e tij që të na mëson se ne nuk duhet të ndalemi që dinin e Allahut ta bartim. Ose të thjesht ne të jemi kurira të dinit të Allahu subhanahu wa taala aty ku gjendemi, aty ku zëtetemi, aty ku takohemi, ku shkojmë në jetën e përditshme, ne të kemi me vete bindjen e parimeve të dinit të Allahu subhanahu wa taala, ku nëse hasim në palë me të cilën takohemi, ndonjë devijim, gabim, lëshim ose shmangje disa parime, ne kemi obligim që ta informojmë, domethënë individin me të cilin kemi rënë në takim. Se dini Allahu për këtë çështje apo për këtë akt porosit, kështu, kështu, kështu. Dhe më thonë, nga kjo mund të nxjerrë kjo mësim se ne nuk duhet të ndalemi duke vepruar për fenë Allah subhanahu wa taala që të informojmë masën dhe më gjerë ku jetojmë.
Në aspektin tjetër, Rasulullah a.s. ka pasën metodat të ndryshme me të cilat i kam mësuar sahabat dhe muslimanët në të ardhmen. Ndërë to, dhe më tonë edhe ne. Rasulullah a.s. ka përdojnë për shumë në aspektin praktik. Për shumë se i përket namazit, Rasulullah ka thonë, sallu u kema rajtu muni u salli. Faluni, si që po mshifni, si po falë mua. Në qëshën e haqit, ka thonë, hudu anëni me nesi këkun. Në thonë, kryeni haqit, së kur t'ju bëje kri unë. Dhe më thonë të në aspektin praktik, disa sende një kam surë. Rasulullah një kam surë edhe dhe besimin e drejt, dhe të shëndosh me Allah subhanahu wa ta'ala, cilësit dhe emrët e ti, dhe dhe mbi të gjitha elementet që përvojnë dhe më thonë çështjen e besimit. Ne kam surë moralin, akhlakun, ne kam surë halalin edhe haramin, dhe ne kam surë shumë sende tjera. Nga ajo, dhe më thonë që mëse e nëzjerim, në aspektin jo tekstual, do të thotë, por në aspektin shumë praktik, në të cilin nuk ka theksuar asgjë, por praktika ka dhënë shembull për të tjerët, që të thotë, domethënë me udhëtimin e tij në Taif, dhe me rezistencën, ose sabrin që ka bën ta kit dhunave dhe torturave prej në momentin kur është shpall, nëse jeni domethënë në vazhdim të ndjek, e shihni që Rasulullah alayhis salam pas në moment nuk ka shluhat, nuk është të shpruar, nuk e ka kapluar pesimizmi. Absolut. Rasulullah a.s. ka qenë, dhe më thonë, kras krejtin e dhunave dhe torturave i qëndrueshëm, me vullnet shumë të madhe dhe të lartë, sabërli. Me hikmetët, dhe më thotë, që kanë dalën nga kjo, ka dasht në thoje me gjuhën e ti të ndërshme se ju falen i sikur që falen munë, edhe bani haqë sikur që e bëjmë, ama ju edhe duhet të duroni, të bani sabër, sikur që po bëjmë unë sabër në Mekë, edhe gjatë udhëtimit tim në Tajf, gjatë qëndrimit tim në Taif edhe gjatë kthimit tim në Taif. Do të thonë muslimanët në përgjithësi duhet të merren me sabër, të ushtrojnë atë mirë, të përpunojnë atë material e në veçanti ata të cilët i prinë kësaj punë. Konkret në rastin tonë xhallarët ose njerëzit që mirën me tave. Duhet ta ndjekin moralin, sjelljen dhe shkollën e Rasulullahit alayhi salatu wasalam dhe në asnjë moment, domethënë këtë e vujqe të mos nënkulltohet dëshpërim ose të tërheqen nga misioni. Absolut. Nisem të ashtë i vërtet për shumë se suksesi dhe anëdhëmëria e dinit të Allahut është garantuar. Por për këtë sen duhet të punoj njerëzit. Gjatë rrugës ku ne marshojmë për të arrit atë sukses të cilin Allahut ka garantuar, dhuna, tortura, ose thjesht njerëzit të mos dhunohen, të mos torturohen në këtë rrugë gjatë realizimit të asaj, kjo nuk është e garantuar. Në suksesi është e garantuar. Po, të mos vuani në atë rrugë, kjo nuk është e garantuar. Këtë do të me lahën dikush. Kemi thonë dhe njerë më herët se suksesi ka qmim. Edhe në atë qmim, do në thotë, nëse e lojmë në një anë të pëshorës, do në thonë suksesi, edhe në anën tjetër ja qesim sendet të cilët kanë vlerë deri sa të arrije vlerën e suksesit. Në te kemi thonë do të me i hullën sakrificët e antarëve të familjes, fëmijët, bashkëshortët, vetvetët, pasurijet, e të tjerë, deri sa ajo të vend në atë nivelin që ju e meritoni do të thotë fitorën ose ndihmën e Allah subhanahu wa ta'ala. Nëse parashtrohet pyetja se në rregull do të thonë Rasulullah alayhis salam nuk po e godet asnjëherë dëshpërimin. Por atëherë çka nuk kupton lutja me të cilën i është drejtuar Allah subhanahu wa ta'ala dhe e pat do të thotë tekstin. Se përmbajtja e asaj nuk kupton në një formë, inspiron, lem të kuptohet se Rasulullah më është dorëzuar. Edhe po i thënë Allah subhanahu wa ta'ala, i lodhur, do të thonë, edhe gati është katërheqët. Kështu nuk kuptohet, do të thonë, dikush nga teksti dhe mund të parashtron pyetje. Mirë po kjo, demontohet edhe nuk është e vërtet, se parim thash është që Rasulullah a.s. i duron këto sende. Edhe ai vetëm të parë, do të thonë, në çon rrugën e suksesit. Nga argumenti i kësaj se Aisha radhiyallahu ta'ala anha ka thonë Rasulullah alayhi salam në një rast ka thonë ke pas dhe një herë ditë më të vështirë se ditën e Uhudit. Se në Uhud Rasulullah ka qenë shumë rreziku. Edhe dini se ka qenë i goditur, ju kanë thënë dhomi, afër i kanë ofruar mikët të shprehem gati kanë qenë në vend të aftë me mbyt. Rasulullah alayhi salam në Uhud. Aisha ka thonë ke pas dhe një herë ditë më të vështirë se Uhudi. Rasulullah alayhi salam i ka thonë po. O Aisha, atë ditë thot në Taif, kur kam shku, kur kam qëndru dhe kur jam këthe jem, thot kam qenë shumë manzor për i popullit tanë. Unë disa herë, thot jam munduar,
kam godit dhe më hon dhendje tjera, por ajo ditë e Taifit, Rasulullah a.s. i kam bet në kokë, në dhe pijet e ti, në kjo ka hekë. Thot ajo ditë ka qenë shumë e vështirë. Edhe nga ajo godit që tham, me gurë e tjerë, Rasulullah ka pas kokë dhendje shumë. Edhe në këtë rast, kërë ka vet, ajo që ato të në kërëm këthijem prej Taifit, në një vend, i quajtur kështu, e rohet e shemre, thot kërë jam qutë nesit më njës, dhe unë s'kam dit, nga goditit nga ato, unë kam rohet me zejtë. Kërë jam i quajtur nesrit, e kam pa vetën se ku jam. Edhe në moment kërë jam kom të fletë, kërë qera si të pash një mjegull, dhimeje, mbajke hije. Edhe kërë zgjoha pak më tepër, kërë freskova kërë për e shqyqoj, mbjet mjegull po qëndron të Gjibrili, alehi salatu vesselam. Edhe më tha, ja, Rasulullah, Allahu Gjeleshanu nga ka të dërguar në ndihmë tënde edhe e dim se shka ju ke thonë atyre dhe se si të kanë prit ata që të kanë thonë tije. Ja ku jam unë, po ja ku ashtë me meje edhe me lajtja e kodrave. Ajo është në shërbim tënde, pas taj thotë Rasulullah edhe ajo më përshëndeti edhe më tha të njëtë atë fjallë që e dim se shka ju ke thonë edhe si të kanë prit ata që të kanë thonë tije. Allahu më galon në disponim tënde shka po urdhënon që banorëve të qytetit Taif t'i bajnë. Kërko shka ke dëshirë, na jemi në shërbim. Rasulullah a.s. ka thonë, unë lusë Allahun dhe shpresoj që nga mesi i tyre, dhe më hëmë pasarës nga më të tjetë, të dalin njerëz që e besojnë Allahun edhe më kjojnë shirkë. Të mëjnë një batet e të thonë, që ke dëshirë, kam këtë lutë. Dhe për shumë Allah e ashtë pranua, e lutë dhe Taifi mas për kaluar në dinin dhe Allah s.a. Sukur të kishë kjenën që ajo ka shënuan dëshprim në shpirtin e Rasulullah a.s. Ose një formë pesimizmi dhe lodhje, Rasulullah ka pasë në disponim me lajket e kodrave të cilët kam thonë gjemi të urdhëruar nga Allah që t'ja bashkojmë të di kodrat në dikokën e banorën e të Taifit. Edhe Rasulullah mi pasnonën po kërkoj që ata të shkatrohen krejtësisht, ata u shkatroshin krejtësisht. Në shenjë të mërrejve masave, dhe më thonë, si kunde reagim. Por kjo s'ka ndohë. Pasunet, Rasulullah thash, nuk ashtë dëshkruo, ka qenë shumë i qëndrueshëm, sa bërlin në atë punë, edhe për andaj ka bon lutje, dhe më thonë, në këto momente, kështë të vështira, i goditur, dhe më thonë, në këtë formë, i refuzuar, edhe më në fund të kesh energji, të kesh moral, të kesh bindje, që akoma të shkoj e menje për atë njeri, armikun tanë të bajsh lutje. Kjo është shumë nivel i ngritur, edhe moment i vështira. U shumë praktikoj në jetë me njerën me të cilin një zonë, për rast të thjeshtë, nuk po thonë me njerën i cilit ka bon dhunë vite me radhë. Edhe mas vetë vetëve kërë e difishon dhunën, ti ako ma ke dhe më thonë energji dhe moral, për mi thonë Allah që unë dëshiroj që ki, dhe më thonë të përmisohet në atë kuptim. Më thonë, kjo është moral profetik, kjo është qëndroj shmëri profetike, e si nga në vështirë të ndjekët në jetën praktike, shumë thjesht është të ndëgjësh. E më shumë vështirë është me gjetën, dhe më thonë alternativë në atë moment të vështirë. Pro, Rasulullah a.s. me luqen dhe Allah s.w.t. nuk ka shprehën dhe shprimi. Kjo ishte, pa atëherë më rastrojë pjeqe, po pëse Rasulullah e ngriti zërin në lutje, e cilë e përsëri do të tëtë, shprehë, ose ledhe në kuptohë se me të vërtet është lomë. Kam thonë që sprovët në përgjithësi të cilët të i kalohën me onë të moralit, me onë të qëndru shmëris, duke mbështet në besim të Allah s.w.t. ato ka disa urtësi. Prej urtësive është që sprovët e mdhaja njeriun musliman e drejtojnë ka Allahu subhanahu wa taala mas shumti. Kurse doaja është ibadet. Rasulullah alayhis salam në hadith e thonë e doa muhu li ibade. Lutja, doaja është truri i adhurimeve. Do thonë ai njeri që nuk i beson Allahu, nuk i drejtohet me lutja asnjëherë. Ai njeri që nuk ka bindje në Allahu subhanahu wa taala për momentet e vështira dhe për momentet lira, ai nuk i drejtohet Allahu subhanahu wa taala as me lutje që të kërkon diçka, as me atë lutje në formë të shprehë falënderime. Pra, sprovat e mëdhaja të Rasulullah a.s. ose të një njeri që të musliman i rëndom, ose një davëgjie, ato e drejtojnë ka Allah sa më shumë, e afrojnë, e lidhin atë. Pro kjo është ajo të cilën Rasulullah a.s. në këtë moment e ka shprehën në hijen e pemës të rrushit. Nuk ka qenë fjallë se ajdu më thonë, është dëshbu, por e ka shprehën, adhurimin e plot ndaj Allahut subhanahu wa taala, edhe në tekst shihet shumë qartë. Se Resulullah më shumë është dëshmuar nga ajo, duke e marrë përgjegjësinë mbi vetes si individ, se ndoshta mos është faji edhe defekti tek unë,
Se nuk jam të gjithë metodë, alternativë dhe formë, se si të paraqesë dinin e Allah, dhe më thonë si jemi afër atë punë, apo thjeshtë në gjithka tjetër. Edhe në tekst, në përmbajtjen e luqës, i ka thonë, o Allahu im, nëse ti nuk je i hidhruar mbi meje për këtë që s'po shkon punat e përra, për aktivitetin dhe ta, ka thonë, për këto vujtje, për këtë përgjakje, për këto fare, nuk e kam problem. Ta shash e qartë. Dhe thonë, në disponim i ka me lajket, nuk i shfrytëzon, ban luqje. Dhe në luqje thotë, o Zotë, unë nëse ti nuk je i hidhruar mbi meje, këto kur qonë si janë krejtë, për hirë të ndër. Pra si për nga merë, Allah s.w.t. është e vërtet, se aji i donë gjonat e mira dhe din t'i shion. Por nëse i paraqitën gjonat e vështira, aji din t'i gëlltit edhe t'i kapërcen ata, duke bonë sabër. Në fund të fundit, aji është njeri edhe jeton në më thonë mrena ligjeve njerëzore. Edhe atë nëse e godet me gura i që t'gjak, aji nuk është me lajke ose krijes tjetër, e cila nuk goditet. Aji është e vërtet se kur goditet i dhenë. Po kur shpërblehet diçka e ndjen të mirë. Mirë, po për hir të Allahut subhanahu wa taala, që ta fiton domethënë dashuria, razia në Allah, e cila është kapitali i pa kompenzuar, i pa krahasuar me të tjera për muslimanët, në këtë rast për pejgamberin e selam, ai ke këto vuajtje fizike e shpirtërore, por Allahu i dëron vetëm e vetëm nëse të ai të jetë i pranuar dhe të jetë domethënë i shpërblyer. Kjo domethënë ka qenë puna e Rasulullahit alayhis salam dhe teksti i lutjes me të cilën i është drejtuar Allahu subhanahu wa taala. Një tjetër fenomen ka qenë nëse arë që Rasulullah a.s. është gjithë para një vështërsie, ose mrenda gjithë një vështërsie, zakonisht më sasa i ka ardhë një loj freskimi nga onda e Allah subhanu e talës në shenjë të përkrahjes, në shenjë të respektit dhe dëshurjes, ose përpozitën në lartë që ka ai njëri a.s. të Allah subhanu e talës. Ju kujtohet në ato momente kur thamë që Rasulullah ka qenë një izoluar në një lukin të Mekës në fisët, edhe kishin embargo ekonomike vite me radhë, në ato momente shumë të vështira ka fundi i embargos, më thonë krejt duke u lodhën, i vjen një delegacion Rasulullah dhe Lisenon, në më një rofi si arne për të pranuan dinin e Allahut. Në më thonë këto një vështirësi, një rëndësi shumë e modhe, nuk përballohet gati, deri në moment kur i ka thonë sa shumë në shkollin e Habeshe, se këto së përbohet këtë situatë, në Abisini, në ato moment shumë kritike i vjen një delegacion, kur Rasulullah dhe Lisenon, i arrit, në më thonë morali, që në më thonë ka njerët me gjitha ta, në atë momentet të vështira, jam të interesuar për këtë ti. Në momentin e Taifit në këtë rast, në më thonë Rasulullah nuk u pranu nga ata, edhe nuk u profil, për kundë razjaj, në më thonë ishte i refuzuar edhe i përpuzo. Në momentin kër këthejat në bashën, i vend një krishter, në më thonë abdasi në këtë rast edhe i gjuhat Rasulullah edhe i purë, në këtë trupin e ti, të ndërë shumë të ashtyrën, duart edhe këmbët, tekstualisht për i flasë dhe më në tekst. Kjo është, dhe më thonë, një mirësi, një dhurat nga ona Allah s.w.t. ndaj këti të dërguar e Alehi Salatu e Selam, i cili përkjekjet vazhdimisht po i banë, nuk po kërse në aktivitet. Notën, ditëm, edhe në komë, edhe për rrugë e paritari, i thashtë në vulltoj me kemë. A, është një lojë vështërësie për mentalitetin edhe kusët, rëthonet dhe sëqme, dhe arpër i kumanohër i matesh. A, i thashtë Rasulullah ka shku në taj në komë, ka qëndru dhe ditë dhe ka arë në komë, edhe ka shkurë, pa siguri i paganonësa, nuk është pranuën, është reha, edhe është këthirë në komë. Edhe shumë rastet tjera, keni një dhe keni me dëgjuar, se shë ka bon i dërgori Allah për thirrin dhe thirët. Dhe këto në duhet të ushtrohemi që të bajmë këtë manet, të jemi njerës të shtëvitur dhe më thonë, në këtë drejtim. Të mos i konsiderojnë, më thonë, ndikimet e vogla ose veprimet e thjeshtë pun të madhe në kanarin tonë. Të duhet, në atë moment e pro, Rasulullah i vjen një lloj dhurate se një i krishterë vjen edhe kërkon falje prej Rasulullahit për veprimin e të çmendur dhe skllëverve. Edhe këto dizotrit, kur e shohin se robi i tyre Abdasi ka një mohabet me Rasulullahin alayhis salam, këto dy vllazë njëri tjetrit i kanë thonë, brej ka thonë ki një Mohamed alayhis salam ta prishi këtë robin tënd, do të thonë po kanë ndikim. Nuk do të jetë ndëgjueshëm për ti. Kur ka ardhur Abdasi dhe mbase kanë vënë, do të thonë shkapo në mohabet me njëri. Thot breja, dini keni kujdes se kësi njerëz nuk kanë botë. Thot se të na bjegje ku jemi, dhe thonë, prej nina, thot flasin se ka qenë një pejgamber, ka thonë, kësi njerëz janë të rallë, të janë shumë njerëz të mirë, për Rasulullah, se aja ka pranu islamin ati. Këto i ka thonë, mëse pranu, se dini jo të është maj mirë. Mëse ndro fejën e të gjishëm. Dhe më thonë, Allahu, ja ka thonë një dhurat Rasulullah e të krejës asaj, që aja, dhe më thonë,
e bëri një vuajtje. Kjo ka qenë si fenomen. Se arë kur Rasulullah ka hasë në vështirësi, a i rëpirje, më njerë i ka ndonë një send me të cilën është ndëruar dhe në tëtë Rasulullah dhe dhirëve. Në këtë kontekst bën pjesëve takimi Rasulullah dhe Resilam me e qimet. Rasulullah dhe Resilam më konte e falë si pas një transmitimi në mozën e Sabal, i ka ndonë dhe më thonë e gjinët, dhe kodë Allah subhanahu wa ta'ala e ka lejbru, e ka informuar se këtë janë e gjinët, a e gjinët kanë qenë pjesëtarë të dinit të Musës a.s. Se kur janë kthyer në popull, pastaj pasi e kanë dëgjuar Kur'anin, pejgamberi e ka shpallë, domethënë, ndaj atyre Kur'anit, pejgamberllëkun e tij, besimin në Zot, edhe ato e kanë vërnuar ato ofertë dhe kanë kthyer në popullin e tyre, kanë thonë, na po të heqim vërejtjen dhe po i thrasim në dinin e Muhamedit aleyhiselam, domethënë në dinin islam, i cili e vërteton thot dinin e Musës aleyhiselam. Domethënë, ashtu si argument se ata kanë qenë pjesëtarë të dinit të Musës aleyhiselam. Me takimin me xhinët dhe më thonë, Rasulullah po i zgjerohet vizioni, njohurit për krijesat të cilët i ka falë Allahu dhe madhëria Allahu subhanahu wa taala për aftësi, kudretin e tij për të krijuar sendet të cilët duken edhe s'duken edhe të tjerë. Të cilët më pas, domethënë kur është bindur Rasulullah, kur i ka parë këtë krijesë, të cilët kanë qenë shumë herë më pas në shërbim të Rasulullah alayhi salatu wasalam, gjatë shumë vështirësive. Domethënë edhe melaikët, por edhe xhinët si krijesa, kanë qenë domethënë në shërbim të Rasulullahit kur ka qenë pranë vështirësive. Domthonë ishte edhe kjo një lloj freskimi dhe shpirtit të Rasulullahit alayhis salam për të treguar se Allahu ka ushtri të panumërt, të pa lloje të cilët na nuk mund t'i numërojmë. Domthonë është një lloj përkraje se ne kemi botë, kemi mundësi, por kjo rrugë duhet të ndjeket në këtë formë. Dikush duhet të punojë të vuje. Nga kjo për argumenteve se kush e mohon ekzistimin e ekzistencën e xhinëve është kafir. Të jam norma, dhe më thonë, nuk do të zjerohemi shumë, për Rasulullah deri në këtë moment nuk ka pas informata se krijesat e xhinëve ekzistojnë. Nga kemi moment, është informuar, ka zbritur në ajetin e surës Al-Ahqaf, ka zbrit një sure në emrin e tij Rasulut të xhin, edhe Rasulullah, dhe më thonë, i ka njoftuar ato, i ka besuar dhe ka vazhduar, dhe më thonë, normal. Mbrojtja e Zejdit është një shembull në periudhën e Rasulullahit, në atë kohë, një shembull shumë normal. Nëse e barti ma të shembol në kohën tonë, është kritësisht gjithë përmën. Se sahabët, Rasulullah a.s. e kanë mbrojt me shpirt, fizikisht. Po shumë në Hud, nuk jam i sakta, më dikun një 7 sahabë kanë vdek duke e mbrojt Rasulullah a.s. Dhe më thonë, këtu është me meri, edhe ata gjuhën bi trupin e ti të ndërshëm. Fizikisht vetë e vonë vetë në rëzik për të mbrojt ati, sallallahu ta'ala a.s. Edhe kam vdek njëri, kjetër e zëvënëson, kam vdek disa vend të kemë brojtë Rasulullah a.s. Në këtë rast, Zejdi në harin dhe kam brojtë të rëgurën e Allah subhanahu wa ta'ala. Në rastin e Ebu Bekrit, gjëtë emigrimit, në hijrat, e dini se se herë do më thonë për para ka jasën e Ebu Bekri. Edhe në shpel, kur kam dasht hinë ati për me bujtë atë natë, se eftë ka jenë Ebu Bekri edhe ka thonë Rasulullah, unë do të hinë, ta vëzhkoj një arterimi, mos ka kryesa, gjërë prej kjerë, nëse ka fshorna, nëse dëmtohën unë. Po më ti, dërgore Allah, nuk më zonë të me isleroj. Nëse do të ishte Rasulullah në mesin tonë, edhe parashtrohet pyetja se sa na jemi të integruar në këtë nivel në aspektin e besimit për të vënë vetën tonë, fizike dhe psikike, shpirtërore, në mbrojtje të të dërgore të Allahu Selam në moment të kur vdekja është i garantuar. Por hikmetet e Allah janë të mdoja se e dërgon të dërguarin në mesin ku duhet ose mundin me bartë ato vënet. Nga kjo mund të nëzirët se liderët, konkret të më thonë David gjitë, duhet të kemë njerëz të mobilizuar rrëth vetër. Kjo pa tjetër të kuptohet, a kjo është kulturë e cilë e mungon krejtësisht tek shqiptarët. Edhe nëse flasin në këtë drejtim shumice, e njerëzve kanë dëshirë të komentojnë, normal, pa, duke mos pas informatet të mjeftueshme se kjo mund të jetë në shërbimin tim, këtë rast personal ose dikush tjetër për vete. Mirë po, liderët edhe të tjerë, zakonisht kanë ushtri të mobilizuar rreth vete. Ose në fjalorin tonë, domethënë duhet të ketë njerëz të rinj musliman, të cilët e mbrojnë interesin e davës, interesin e dinit të Allahut, jo interesin e individit personalisht. Por, me ikjen ose me dëmtimin e individit i cili e bartë procesin e davës, dëmtohet edhe dëmja. Sa Allah, dhe më thonë, shkakur dhe pasurin e ka lidhë njërën me qetërën. Kjo kultur është e dobet në mesin e muslimanëve dhe trojtonë, për të mështë tonë, hiqë fare. Nuk ka asin njërë, dhe më thonë,
të cilët po i shërbim adekuat në mbrojtje të thirrës, e atëherë do të shpëtojë rezultati që nuk ka edhe thirrsa të mirëfillt të cilët e meritojnë që të kenë një grup të ri të mobilizuar për mbrojtjen e tyre. Nëse është e vërtetë se s'ka thirrsa dhe s'ka njerëz që mbrojnë, atëherë jemi barabar, kur kush ka kujt më i morën përgjegjësi dhe hidhrim. Por nëse ka thirrsa dhe s'ka mbrojtës, atëherë është gabim. Duhet të kujdesemi të formojmë një kuadër njerëzish të cilët kanë aftësi të mbrojnë njerëzit që janë në procesin e dinjes të Allahut të bardhë. Në momentin kur Rasulullah alayhis salam është kthyer në Mekë dhe tham ka hyrë në mbrojtjen dhe kujdesin e Mutaim ibn Adiyit, në moment kur Zaid ibn Harith e ka vetë Rasulullah i ka thonë ja Rasulullah, por na këtu kemi dalë tash si him në Mekë. Rasulullah tash i ka thonë atë fjalën se Allahu ja bën të thotë qarën dinit të tij dhe rasulit të tij. Këtë punë morëm ja qitë në shesh. Kjo flet për bindjen e Rasulullah alayhis salam për të ardhmën e dinit të Allahut subhanahu wa taala. Do të thonë në Mekë i torturuar, në Tajf i torturuar, po kthehet, kret jo i sigurt, me gjitha te s'ka dëshpërim. Me gjitha te nuk është i lodhur absolut. Edhe Zejdi, me natyrë shumë të thjesht njerëzore në këtë rast, po e parasonon piqe, e cila ka ngacmu, se nuk është pengamerë, zëtëri. Këtë një Rasulullah, po shtina ku shkoj? Qishim të Mekë? A Rasulullah, e selam si pengamerë, në më të kategorie voquar në njerëzë, edhe në këtë moment a i voquar në këtë rast, këtë punë Allahu e mbikëqyrë, kujdesat. Edhe e ardhëm e këti dini, ka me qenë, ka me qenë e këti dini. Do të thonë, në përmes këtë vështirësime, në përmes këtë asaj që kërkush nuk po i përgjigjë të thirrjes së ti, Rasulullah a.s. bindje në Allahu subhanahu wa taala, bindje në atë parim, se ne jemi duke esë në rrugë të vërtet dhe të drejt, në të cilën Allahu është razi, edhe të përkra, fare do të thonë dishimi, edhe pesimizmi nuk kanë pjesë dhe ndikim. Në këtë tortura që po i bojnë, të shpirti, zemra, qëndrimi, vullneti Rasulullahit nuk ndikohet nga këta sprova absolut. Se bindja, dhe më thonë është, komunikimi është në raport me Allahun si kriju o si gjithësis, edhe besimi është i klotë dhe bështetja në te. Dhe më thonë, në këtë moment Rasulullahit po i jap garanca Zejdit, për veti nuk ka e problem. Se si him në Mekë, dhe më thonë është punë thjeshtë. Po pse Mekja s'pranon dinin e Allahut është punë e thjeshtë? Pse në Taif nuk na mikpritin, dhe ajo është e thjeshtë. Me rëndësia se ne jemi në rrugë të Allahut edhe po bëjmë përpjekje. Allahu subhanahu wa taala normal që i shes ende dhe në mëtë tonë asherën neve, ku do të na shpërblen për këtë përpjekje, për këtë aktivitet edhe për këtë durim që i bëjmë sprovave. Kjo është punë e jonë. A dini Allahut do të thonë ajo është i ati. Ai patjetër duhet të shënon, domthonë, një të ardhme ku ajme të vërtet fillon të bënd zgjerimin dhe ndikimin e ti, dhe me të vërtet, fenomen ose fakti cili ka ndohë më pas, kur i ka arë momenti që dini Allah të nga dalë t'i merë këmbë. Nëse për këtë t'i mësimi, dhe më thonë duhet, për fundëm të themi që në, nëse ndjekim rrugën e Rasulullah të lejë sëllatu sëllam, duhet për pjekjet tonë, aktivitetet, punët, ndihma, e davës në përgjithsi, e si nasi institucionet formohet nga njerëz dhe individ, pastaj të organizuar, do të mos mendojmë në një moment se kjo është mjaft, do të thonë unë boll kam bon ose tjetri boll kam bon. Kjo nuk duhet të ekzistojë, edhe nëse këto projekte tona, investimet tona, mundi dhe veprimet, nëse nuk hasin në mirëkuptim, nuk hasin në zgjerim, nuk hasin në pranim tek mosa, ne nuk duhet të na kaplon dëshpërimin, ne kemi shpresën te Allahu se prat që bëjmë në shpërblim kurse rezultatet, hidajeti, sukseset janë në duart e Allahut subhanahu wa taala, ja dhuron kujtë dorë ose ja dhuron atij që sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Tala'a al-badru alayna min thaniyat
Sallallahu alaihi wasallam.